kjo është një përpjekje për ta shputur vetë dhe për ta paraqitë si e ardhmja e politikës shqiptare, sepse mundohet që të tre t'i fusin në një, domethënë, një trekënd, si thotë ai. Por nuk është se zuri vend. Ajo që na bëri përshtypje ishte mënyra se si papritmas ai, domethënë, u prononcua edhe për presidentin. Sepse edhe natyrisht politikë ndodhin edhe kthese të tilla janë zakonshme, po nuk besoj se janë të besueshme kur ti vjen nga një pas zgjedhje, nga një betejë për bashkët, pa pritmas në fillim të mandatit, atë që ti kishe alat, sot e rreshton me ramën. Siç ndodhi edhe me prononcimin për Berishën që pas ndërmjetit. Shenjat janë dhënë. Politikisht, ai mendon që kështu fiton. Nëse ato që kanë këshillu i del mirë, atëherë shofim mund të jetë vërtet kjo. Por unë jam dakord me Lorencin që edhe taktikisht, nëse do kisha kundërshtar këto tre, siç është realisht i ka, sepse në mjet foltorës, dashje pa dashje, ato janë bërë kundërshtar, unë do mundosha që të hargjoj energji me secilin veç e veç, jo t'i grupoj bashk. Grupimi tyre bashk, këtë e bënë akoma ma vulnerabel, kam për shtypin unë. Me gjithë dhe, do shta mund i dalim më mirë. Se cili prej tyre, këtyre të treve, e kanë mundur veç e veç. Po në qofë si këthemi historikur shqiptar, këta tre e moja në gigante dhe politikës shqiptare, kush ku të zotë, dhe... më thonë të tre këto me i grupu me i venë. Ti ndash tre ce, po jo t'i punjish me i venë.